ndodhem qafën e qarit në rrugën Korçersek për të ndonësuar ndërtimin e lotit dytë të kësaj rruge, e cila ndërtohet me një vlerë prej 4 milion euro për kilometër. 20 milion euro për 4 kilometër të rrugës do ishin mjaftueshme për ndërtuar rrugën prej këtu dhe deri në Ersek. Por qeveria ka zgjedhur të pesfishojë kostot në mënyrë që të pasurojë klientët e saj. Po ta shikoni rrugën brapa meje, kjo rrugë është ndërtuar me një kosto prej 15 milion euro për 18 kilometër, që do thotë gati 0.8 milion euro për kilometër. Dëmi është i dyfisht, është anulluar projekti i parë, i cili parashikonte një vlerë prej 1 milion euro për kilometër, ndërkohë që janë rritur dukshëm kostot në mënyrë abuzive prej gati 5 herë për të favorizuar klientët e qeverisë. Kjo nuk ka ndodhur vetëm këtë projekt, kjo ndodh me gjithë projektet në Shqipëri dhe shumë prej rrugëve të cilat sot janë akoma në 3D, do ishin ndërtuar sepse ka patur projekte ekzistuese. E ka zvaritur 8 vjet rrugën Korçersek vetëm për të rritur vlerën e projektit, me shpresën që do të harrojë projekti i parë, dhe sot është hapur tenderi për të ndërtuar të 4 kilometra me një vlerë prej 20 milion euro. Partia Demokratike ka për të ditur qëndrimin e saj. Gjithë ata që bashkëpunojnë sot me Edi Ramën në vjetën e qytetarëve, nesër do jenë njësoj përgjegjës si ortaku i tyre, kryeministri Niki. Faleminderit.